Ishpje stari polici serbe Zoran Vukotic, i dënuar me 13 vjet burgim për dhunim seksual gjatë luftës, ka dalë në seancë statusore para gjykatës themelore në Prishtinë. Krahas dënimit për këtë krim lufte, Vukotic akuzohet edhe për mizori të tjera, përfshirë edhe pjesëmarrjen në masakrën e Studimes, për vrasjen e një 13 vjeçari, si dhe një rast tjetër dhunime. Gjykata ka aprovuar propozimin e avokatit të tij Nebojša Vllajić për t'i bashkuar 4 lëndët gjyqësore për krime lufte, ku ai është i akuzuar. Si argument për bashkimin e lëndëve, Vllajić përmendi rastin më të madh në gjykatën speciale, ku janë bashkuar disa lëndë të akuzuarve Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasnici. Mund ta përmendim edhe rastin me të rritë dhomat e specializuara në Hagë. E gjykatë e Kosovës, akuzohen për 6 pika krime kundër njerëzimit dhe për 4 pika krime lufte, por është një procedurë dhe dhe të jetë një aktgjykim. Unë nuk shoh asnjë problem teknik. Pra, ta një të këtë dhejtë akuzohen. Unë së da, ma në dalje, optu zhenu. Zoran Vukotić? Zoran Vukotić. Për gjitha këto që shkje penale? Za sva ova krishna, pitanje... Do zhvillohet një procedurë, po diqësit. Jo i gjithë procesi i ri gjyqësor ndaj Vukoticit do të jeti hapur, këtë e bëri të ditur edhe prokurorja e rastit, me që një piese akt akuzës ka të bëj me përdhonimin si krim lufte, vepër kjo penale në të cilën seanca duhet të jetë mbyllur. Lënda me numër PPS 35-2020 ka të bëj me natyrë të vepërës penale e cilat du të jetë me dyrë të mbyllura. Zoran Vukoticit i është konfirmuar dënimi për dhunim gjatë luftës prej të gjitha shkallëve të gjyqësorit. Nga tetoria i do të gjykohet për krimet të tjera lufte, akuza këto të elaboruara në 4 raste, por gjykata vendosit i bashkaj. Rasti i parë përmban akuza për vrasje brutale, trajtim shnjërzor, terror e plaçkitje ndaj karvanit të civilve, të zhvendosur në studime të epërme dhe ato të poshtme, mes datave 2 dhe 3 maj 1999, si dhe për përfshirje në masakrën e Studimes, në të cilën u vran 166 civil shqiptar. I dyti përmban akuzën për vrasjen e 4 civilve shqiptar dhe keqtrajtimin e 18 të tjerve në vushtri më 5 maj 1999. Ndërka që rasti i tretë ngarkon Vukoticin me akuzën për vrasje të 13 vjeçarit Burim Mule. Zoran Vukotici pritet të gjykohet fillimisht edhe për dhunë seksuale gjatë luftës në rajonin e vushtrisë. Seanca e shqyrtimit fillestar është caktuar për datën 14 nëntor.